Ushtrimi 18. Në grafiku të funksionit, y barras me 1 për mi x, është hequr tangentja e cila formon me boshtin ox këndin 150 grad. Gjej ekuacionin e tangentës. Bëjmë një ndërtim të figurës. Funksioni y barras me 1 për mi x është një funksion për pjesëtimor ish drejt. Dhe grafikisht ai përreshet një hiperbol. Meqense koeficienti në numërues është 1 është pozitiv, është hiperbola me degët në kuadrantin e parë dhe në kuadrantin e tretë. Ne duam ekuacionin e tangentes që formon me boshtin ox këndin 150 grad. Atëherë një tangente e tillë do të ishte kjo. Ky këndi këtu është 150 grad, por mund të ishte edhe kjo tangentja tjetër që është paralele me parën, por e hequr në degët tjetër të hiperbolës. Edhe kjo formon me boshtin e apshiseve këndin 150 grad. Pra në fakt pas kemi dy tangente të tilla. Të gjejmë ekuacionet e tyre. Ekuacioni tangentes ndaj një funksioni y barras me fx në një pikë x barras me a, ku x i barras me a është apshisa e pikës në të cilën hiqet tangentja. Ekuacioni tangentes pra jepet y minus f në as, pra vlerën e funksionit në këtë pikë, barras me derivatin e funksionit në pikën a, që shumëzon x minus a. Nga kuptimi i derivatit të funksionit në një pikë, ai është sa koeficienti këndor i tangentes. Pra derivati f'a është koeficienti këndor i drejtës tangjente, që në fakt kush është? Është tangenti i këndit që formon drejta me boshtin e apshisave. Pra është në fakt tangenti i këndit 150 grad. Dhe sa është tangenti i këndit 150 grad? Tangenti jepet si raporti sinusit me kosinusin. Pra do ishte sa sinusi këndit 150 grad për mbi kosinusin e këndit 150 grad. Nga tabela e funksioneve trigonometrike. Sinusi i këndit 150 grad është sa sinusi i këndit 30 grad. Ndërsa kosinusi i këndit 150 grad është sa minus kosinusi i këndit 30 grad. Sinusi i këndit 30 grad është 1/2, ndërsa kosinusi është rënje e treshit për mbi 2. Duke t'i shtuar dyshat, tangentin a del minus 1 mbi rënje katrore të treshit. Pra, derivati i funksionit në pikën A, na qenë ka i barabart me minus 1 për mbi rënje katrore të treshit. Mirë po nga ana tjetër, sa është derivati i funksionit në pikën A? Me qënë se na jepet funksioni, ne mund të gjejmë derivatin e funksionit fillimisht në pikën x, pra për prim x-in, që është sa derivati i 1 për mbi x-it. Derivati 1 mbi x-it është derivati njohur dhe është minus 1 për mbi x në katror. Atëherë, në pikën a, derivati do gjendet duke zvendësuar x-in barres me a, pra do tjetë minus 1 për mbi a në katror. Kështu që, barazojmë tani derivatin në pikën A dhe do kishim minus 1 mbi rënjën e treshit barres me minus 1 mbi a në katror. Minus me minus bëhet plus. Me qënë se numëruesat i kemi të barabartë, barazojmë numëruesat dhe kemi që a-ja në katror është rënjë katrore e treshit. Që këtej, duke marrë rënjë katrore të dy anëve, a-ja del plus minus rënjë katrore e rënjës e treshit. Mirë po nga vetit e rëndë, me që se treguesat këtu i kemi të dy dysha, aja dele barabart me plus minus rënjën me tregues 4 të treshit, pra shumëzohet dyshi me dyshi. Pra kemi gjetur dy vlera të pikës A, me që se gjetëm dy vlera të as, ne kemi dhe dy ekuacione tangjente është prashtu se që është sujetuam në filin. Të gjejmë këto ekuacione atër. Bëjmë zëvëndësimet për katëse tek ekuacioni i tangentes, do kishim y minus f në as. F e as është vlera e funksionit në pikën a. Atëherë të gjejmë vlerën e funksionit në pikën a. Atëherë ruajmë derivatin e funksionit në pikën a, për prima, që e kemi të barabartë me minus 1 mbi rënjën e treshit, dhe a e keni
plus minus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit. Tërvlira e funksionit në pikën A, f-ja e as, do t'jetë sa? Kemi njëherë f-n e rënjës me 3 pjesë 4 të 3-shit, që do jetë 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit, pra zvendësojmë x-in me 1 përmbi 4 rënjë 3-shit, më pas kemi dhe f-n e minus rënjës me 3 pjesë 4 të 3-shit, pra sepse kishim dy vlera për anë, që do t'jetë minus 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Atëherë kemi y minus, marim rastin e parë. Y minus kemi 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Bares me derivatin e funksionit në pikën A, që është minus 1 përmbi rënjën 4 të 3-shit, që shumëzon x minus a. Pra x minus a ne morëm në rastin e parë rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Kryej veprimet. Kemi y minus 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit, bares kemi minus 1 përmbi rënjën 3-shit her x. Minus me minus do bëhet plus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit përmbi rënjën e 3-shit. Kalojmë koeficientin minus 1 mbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit në anën tjetër dhe marrim y-i bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit për x plus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit përmbi rënjën e 3-shit minus 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Bëjmë thjeshtimet përkatëse. Kjo është y bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit që shumëzon x plus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit është 3 në fuqinë 1 e 4-ta. Rënja e 3-shit është 3 në fuqinë 1 e 2-ta. Minus 1 përmbi, më falni, rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Që do të ishte e barabartë me minus 1 mbi rënjën e 3-shit her x. Kur pjestojmë numra me të njëjtën bazë, fuqitë e tyre zbriten. Pra do kishim 1 e 4-ta minus 1 e 2-ta. Pra do kishim plus 3 në fuqi 1 e 4-ta minus 1 e 2-ta ishte bëjnë minus 1 e 4-ta. Dhe 3 në fuqi minus 1 e 4-ta shkruhet si 1 përmbi rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit. Minus 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Me qënë se këto dhe duja zbriten, ikim, atër ekuacioni i tangentes në mbetet y bares minus 1 mbi rënjën e 3-shit her x plus 0, pra koeficienti është i barabartë me 0. Në rastin tjetër, pra në fakt, kjo na qenë ka çfarë? Është një drejtës, që kalon nga origjina e koordinatave, pra ndërtimi që ne kemi bërë, nuk e shohim që nuk është ashtu saktë drejtëza do vinte e tillë. Shohim rastin tjetër, kur a-ja tani është minus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit. Atëherë ekuacioni do shkruaj y minus f-ja e as në këtë rast ishte minus 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. Bares me derivatin e funksionit në këtë pikë, pra me minus 1 mbi rënjën e 3-shit, që shumëzon x minus a, pra x minus, minus 1 mbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit. E mbyllim klapën. Tërë kemi y, kjo do dilte minus me minus plus, rënjën me 3 pjesë 1 për mbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit, bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit, e x, minus me minus edhe këtu, do bëhet plus, me minus para për sëri është minus. Më falni, a ne kemi minus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit. Pra dhe kjo do dalë sa? Minus rënja me 3 pjesë 4 e 3-shit përmbi rënjën 4 të 3-shit. Pra kemi y plus 1 përmbi. Po e kalojmë 1 përmbi rënjën me 3 pjesë 4 të 3-shit në anën tjetër, që do kalojmë me shenjën do kalojmë me shenjën minus. Atëherë do kishim y bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit e x
minus rënja me 3 kues 4 e 3-shit për mbi 3, për mbi rënjën e 3-shit, edhe kjo do ishte minus 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Pam që gjatë thjeshtimit, rënja me 3 kues 4 e 3-shit për mbi rënjën e 3-shit ishte e barabart me 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Pra do ishte 1 për mbi rënja me 3 kues 4 e 3-shit minus 1 mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Pra, ekuacioni tangjentës do ishte ypsilon i bares minus 1 mbi rënjën e 3-shit her x dhe minus 1 minus 1 bën minus 2 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Atëherë shohim mos kemi bërë ndonjë gabim në rastin e parë, si do bëj zëvendësimi. Ktu a-ja ishte rënja me 3 kues 4 e 3-shit. Atëherë do kishim ypsilon minus f-ja e as na doli 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit her x minus rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Atëherë kemi ypsiloni minus 1 mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit bares me minus 1 mbi rënjën e 3-shit her x minus me minus bëhet plus rënja me 3 kues 4 e 3-shit. Dhe shohim që kemi bërë një gabim, pra koeficienti të nuk na dilte i barabartë me 0. Atëherë do kishim ypsilon i bares, kalojmë këtë në anën tjetër që do kalonte me shenjën plus. Dhe do dilte minus 1 mbi rënjën e 3-shit e x plus. Këtu kemi për mbi rënjën e 3-shit plus rënja me 3 kues 4 e 3-shit mbi rënjën e 3-shit plus 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Pra ypsiloni do ishte minus 1 mbi rënjën e 3-shit e x plus. Kjo ishte 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit plus 1 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Dhe në fakt, kjo del minus 1 mbi rënjën e 3-shit e x dhe 1 plus 1 bëjmë 2 për mbi rënjën me 3 kues 4 të 3-shit. Pra, këto do ishin ekuacionet e dy tangjenteve në grafiku të funksionit, të cilat janë paralele me njëra tjetrën dhe formojnë këndin 150 gradë me boshtin e abshisave.